Titut kryesor të gazetave e njënte 9 shkur 2017, Gazeta Panorama, ndryshon ligji të përndjekurit afatet e reja të dëmë shpërblimit. Zhej akuzon dritrojnë se miratoj pushkatimin e poetve, kula, zhburat, me zi e pritën vdekjen. Jasim Amban Peng pronën kryetarja e gjykatës Kavajës, dokumenti qytetari akuzon gjyqtaren Entela Shedula. Kreu i opozitës takim në firë, protesta e 18 shkurtit, Basha, lëvizje qytetare pa kthim. Në Bruxelles, lala me prokurorin belg, kemi zyrtar të lartë në netim. Dëshmia, motra e stafukus në prokurori, takimi im me Durim Bamin. Fadil Kepi, si llogaritet pensioni për gratë ushtarakve, a mund të ketë zgjedhje të lira me qeverin Rama Meta? Mirë mbretrit i lirë në duart e kujt kanë rënë, Ndrenika shkëlqen sërish i lënë në hije të gjithë. Gazeta Shekulli të përndjekurit 1.343 emra në skem, pranojnë dosjet e mbajtura pezull që pas vitit 2009 rihapen aplikimet. Dash të ndërhyjnë ambasadën e SBA në Tiranë, lunë ujret të turbulta, Huffington Post. Gazeta prestigjioze analizon politizimin e diplomatëve amerikanë dhe merr si shembull Shqipërinë. Akuza për ndërhyrje në punë të brendshme. Hetimi Cez shpërthen akuzat dhe ofendimet në komisionin hetimor. Kriteret për të fituar në Universitetin e Mjekësisë, matura, tabela e plot me koeficientët dhe lëndët që kërkohen për fakultetin. Hetimet zbulohet në Belgjik dosja për Kelment Balilin, lalla merr dëshmit. Rrëfehet minorenia, ish prostitut, na paguanin edhe 1500 euro për një orë. Ndërkombëtarët, prokurorët dhe gjykatës të huaj për sekuestrimin e provave, aleatët për gjimet dhe arsimi, deputetët e PS-s debat me LSI-s, çfarë ndodh me koalicionin. Gazeta Shqiptare të përndjekurit rihapen aplikimet, shansi i ri për 1350 ishte përshkutuar të cilve u kaloi afati dorëzimit të dokumenteve. Ja formulari që duhet plotësojnë brenda vitit, dëm shpërblimi, qeveria miraton vendimin që zhbllokon paratë. Vlonjatët intrigant, jo, të zhgënjur, trinia e shenjtë e dritrojit që nuk ishte shenjtë. Atentatori çapjave si u identifikua nga analiza e ADN-s, 9000 policët privat, Tahiri nuk ka më rroga 933000 lek. Shefja e ONM-s po su bëvetingu nuk ka BE. Pronat, statusi për çdo tokë brenda në qytetin e Korçës, PSLSI përplasen për kodin penal dhe arsimin profesional. Huffington Post dash të ndërhyjë në ambasadën e SBA në Tiranë. Simi vran djalin dhe dhëndrin në 97-ën, drama familjare. Shqiptarja.com, mesazh politikanëve, shefja e ONM, mos tentoni të më korruptoni, prezentohet Kalavera, drejtuesja e emisionit. 13 fakte mbi rolin e ONM-s në procesin e vetingut, profilet, kush janë ekspertët që do monitorojnë kontrollin e drejtësisë shqiptare. Ishte përndjekurit afat të ri për të marrë dëmshpërblimin, rihapen aplikimet. Agolli dhe Kadaresi, Salieri dhe Mozarti, rruga që të çonte Vesi është e shtruar. Shkrimet për Shkëlqenin, Berisha kërcënon gazetarin Carlo Bolino. Prokuroria iku pas ngjarjes, policia jo, ishte në Elbasan, Shkëlqena San Papa u trashtua nga gjurmët e gjakut dhe ADN-ja. Mësuesit e gjuhës së huaj pyetjet për çdo profil, çfarë përmban provimi i ri. Problematika si legjenda e Rozafës nis rënimi i baletit në Teatrin Kombëtar të Operas. Tora veneciane në Durrës goditet me lopata e kazma, nuk ka investitor në spital dhe koplik dështojnë zonat ekonomike. Gazeta Dita, dritroa Golli dhe palacot mediatik, a kanë qenë përgjegjës a Golli e Kadare për poetët e pushkatuar para 90-s? Si të merrni dokumentet e detyrueshme për pensionin social, vetingu dhe historia e shportës me qershi? Dritroi nuk na e merrni dot ne komunistëve. Një moratorium 10 deri 20 vjet në Durrës për të gjitha ndërtimet. Për leximin e sahatëve një herë në 3 muaj. Ministria e Kulturës replik me Mojkomin, lista e UNESCO-s në Gjirokastër. Tema, nis pun misioni që do të shkund drejtsin shqiptare, vetingu, jetik për në BE, reforma në drejtsi, sërish për plasje me SLSI dhe PS, replikat me Seramës dhe Gjafës. Artur Zhej i përgjigjet pëllum kullës, mos më kraso me Gomarin, Blendi Fevziu, Dritroa Golli ka përgjegjësi për pushkatimet e intelektualëve. E vërteta e dënimit të kujtim Spaj Voglit dhe Dritroa Gollit dhe për plasje e ti me Xhelil Gjonin, ke rehabilituar bë y pse kujtimin jo. Pëllum kula për ta mbyllur këto që u hap për Zhejin dhe të tjerët. Ilirian Blosh mi përgjigje Elona Agollit nga një karkalec. Ilvatare, Veva, Spanjolja e sërte vetingut. Ben Andoni, pse nuk mund ta kemi më parlamentin e vitit 92. Tet gjyqtarë në ndryshime se kanë shmangur me qëllim kontrollin. Antena brenda familjes 7 shkurt agenda e presidentit Trump. Kablogramet e WikiLeaks, qeveria e kaluar mbuloi krimet e Shkëlqenit. Mapo, erdhën aleatët, kush janë gjykatësit që do të bëjmë vetingun? 8 gjyqtarë në verifikim për shmangin e sistemit audio. Basha me protesta të hapim një faqe të re për vendin. Bayern München kërkon Hysajin për të zëvendësuar Lamin. LSI kundër qeverisë për ligjin e arsimit profesional. Të drejtat e pamohueshme të qytetarit Shkëlqen Berisha. Për protestat rumune dhe ato shqiptare, anti-amerikanizmi i Lubonjës, The Guardian, trafiku emigrantët shqiptarë të parët në Britani, dy artistët shqiptarë dhe një kryeministër në Venecia. Gazeta Sot, zbardhen emrat ja kush janë 5 antarët e ONM-s që do të shkundin drejtsinë shqiptare nga pjesëtarët e ULEX te gjyqtare prokuror federal.
Çbaz zbulon planin për ngritjen e SPAK, program special për hetimin e parave të pista dhe trajnimin e prokurorëve. Ja si do të arrestohen korruptuarit. Nis numërimin mbrapsht për gjyqtarët e prokurorët, ONM shpalos planin për pastrimin e drejtësisë. Ja si do të operohet për zbatimin e vettingut. Rama Meta takim kok më kok, nuk ka tym të bardh për aleancën e 18 qershorit. Prilli afati fundit për rinovimin e kontratës ngjalave. Ndryshon ligji për dëm shpërblimin e të dënuarve politik 31 dhjetori afati fundit për dorëzimin e kërkesave nga kategoria e përfituesve parsor. Reforma në drejtësi rikthen përplasjet në majorancë LSI kundër ekspertëve të Soros, luan Rama dhe Petrit Vasili debate me Gjafajn. Demokratët asnjë interes për protestën e 18 shkurtit, kreu i PD-s i paqartë për skenarët që do të ndiqen para kryeministrisë. Dështon plani i Bashës të vjetrit refuzojnë rikthimin në PD, baza dhe deputetët asnjë listë në kryesi. Eliona Thomaraj, bordet e përzgjedhjes së projekteve në Ministrinë e Kulturës të korruptuar dhe jo profesional. Legalizimet, qeveria miraton kalimin e së drejtës së pronësisë për 977 parcela ndërtimore, 180 milion lek kompensim financiar, në përkëmbje e dinjitetit të Mirandëve, kur spekulohet në emër të pavarësisë së institucioneve. Telegraf, shtetar dhe politikan të lidhur me bandat e krimit. Sekretari i Dash Rex Tillerson, ambasadat e SBA-s në Ballkan dhe në Shqipëri në ndikimin e Soros po nxit sin armiqësit me Washingtonin. Reforma në drejtësi, krerët politik të Tiranës, prokuroria dhe vizat e gjyqtarëve. Zhvillimi i territorit e Glantina Gjermeni miratuan planet për 11 bashki, ja mundësit që ju ofrohen. Punësimet e paligjshme, vettingu të hap dosjet në AKU, 60% e drejtuesve dhe zyrtarëve me diploma të blera. Rama jep alarmin, fillon shkërmoqja e PS-s, 216 socialistë braktisin rilindjen, aderojnë në LSI. Ja kush përfiton pension deri më 31 janar 2017, 26 vjet nga Eksodi. Diplomatët që fyen shqiptarë, transparenca për buxhetin e shtetit. 55, vettingu i të huajve dhe vettingu i kushtetuses, Basha nga Fieri, më 18 shkurt nga Tirana, rruga paktim për të kthyer pushtetin qytetarëve. Huffington Post, Departamenti i Shtetit të ndërhyr urgjent në ambasadën e SBA-s në Tiranë. Bylyk Bashi, PS-e varrosi reformën zgjedhore, kërkesa e ballës për shtyrjen e afatit komisionit fars. Denoncohet përpjekja e PS-s për të hartuar një kod privat të procedurës penale. Rrënjët që duhen shkullur, vetvrasje, tjetër rekord i zi Edi Ramos. Presidenti Trump duhet të shpëtojë lindjen e mesme nga kthetrat e Iranit. Letrat e diasporës së Bashkuar Maqedonase, një sulm trashanik dhe fyes kundër shqiptarëve. Kryengritja shqiptare e Kërçovës, lufta e Sopit, torturat në shtëpinë e Qorraliut. Rilindja demokratike, protestat nuk ndalen, lëvizja nuk do të ndalojë, ose zgjedhjet lira ose fatet e vendit në duart e qytetarëve. Tenderi 600.000 dolar për manipulim shifrash të FMN-s. Burri avokatës së shtetit ishte avokati Cez në gjyq, skandali që na kushtoi 600 milion euro e pa dëgjuar gruaja e avokate me shtetin e paditur nga Cez dhe burri avokat me Cez i paditës ndaj shtetit. 6.7 miliard lek tendera deputetit Qefalia në 3 vite, Rama të dorëzoi Alfred Pezën para drejtësisë, si Balili zbardhi Europën me kokainë, përse departamenti i shtetit duhet të ndërhyjë në Shqipëri. Kthim në kohë me Musin e Kokalarin, mëkati dritrohet ndaj Lazgushit. Integrimi, sekretari për programin Agjinasto LSI, vizion të qartë dhe plan konkret për zhvillimin e vendit. LSI forcë me një profil të spikatur kombëtar ku prioritetet madhore janë stabiliteti dhe integrimi. LSI asnjë kompromis për politikat e saj identitare, alianca jonë është me interesin e qytetarëve. Nimet Musaj, emri dhe vepra e drejtora Gollit shkon më shumë mes librave. Erisa Xhixho promovim angazhimit qytetar për një demokraci më të mirë. Tri marrëveshje me vlerë 10 milion euro për modernizimin e sektorit bujqësor shqiptar. Viktor Tushaj optimizëm për rezultate pozitive edhe në vend burimin e naftës Shpirak 3. Petrit Vasili, Ministria propozime konkrete për eliminimin e abuzimit dhe rritjen e efikasitetit. Panorama Sport, Aleancë Tirana Kuksi, Gjoka e bën edhe politika, grupimi fanatik zbojkot deri në largimin e Alilit si president. Trajneri i veriorëve, duam titullin, nuk mund të sakrifikojmë në gjitha kompeticionet. Biletat me Italinë FSHF tërbon tifozët me favorizimet. Çfarë spektakli pa dëgjuar, Shqipëria dhe Malta do trafikojnë veset. Korabi, nënës apo i njerëkës, Skënderbeu, Lila, jemi të varur nga Salihi, e fejuara si orakull, Veliu e parandjeu golin. Triumfon Partizani, mund Blonjatët në finale, Milani të shmëndur në poshtë Bolonjën me nën tretar, Arratiset Juvia, Higuain, Leksion Krotones, Lam kriset me Bayernin japra paskenat, si kaleshin ndër 10 snajperat e kampionatit turk. Sport Express, fanatik Salili vion lufta, Cana pret Marsejën për të arinisur nga Akademia, produkti bio Partizanin poshtë Lamurtarin në finale. Superiore Afrika, Mensah te Laçi është zbulimi i fundit, Ari Zi po lëshën gjithmonë më shumë në futbollin shqiptar dhe nëse bëjmë një formacion mund edhe ta fitoj titullin. Debiazi një hap larg Vitorie Emanueles. Fakiç Zeka vetëm fillimi, kemi plane të mëdha. Intervista e Kuban më dua në Belgjikë dhe Holand. Mbrojtësi Lula i ndron mendje mbyll sezonin në Laç. Flamurtari, mungesat bëhen makt, probleme në Shkodër. Juve vazhdon të shkëputet, Milani fiton me 9 lojtar. Filip Lam të rriqet në ver, Bayerni nuk e pret mirë. Kupa e mbretit për Alaveshit në finale për herë të parë.